Përshëndetje. Orën e kaluar ne folëm për transportin e limfës së papërpunuar, pra transportin e ujit dhe kriprave minerale në ksilem. Sot do të flasim për transportin e limfës së përpunuar në përgypat e floemës. Gjatë procesit të fotosintezës, bimët prodhojnë lëndën organike, të cilën duhet ta transportojnë nga gjethja drejt të gjitha organeve bimore, pasi të gjitha qelizat e trupit të bimës kanë nevojë për lëndë të ndryshme organike në mënyrë që të zhvillojnë sa më mirë metabolizmin e tyre qelizor dhe të kryejnë sa më mirë funksionet e tyre specifike. Prandaj, tema e mësimit për sot është transporti i limfës së përpunuar. Transporti i limfës së përpunuar ndodh në gypat e floemës. Gypat e floemës ose indi i floemës përfshin disa lloje qelizash. Kemi qelizat me shosh, qelizat shoqëruese, kemi qeliza parenkimatike, kemi dhe fibra. Por si janë të ndërtuara qelizat shoqëruese dhe qelizat me shosh. Shikojmë me kujdes figurën që kemi paraqitur në ekran. Qelizat këtu përfaqësojnë qelizat me shosh. Janë qelizat të gjata, të cilat nuk kanë bërthamën e tyre. Kjo është një përshtatshmëri që këto qeliza e kanë fituar në mënyrë që të marrin trajtën e një gypi dhe gjithë pjesa e brendshme, pra gjithë vëllimi i brendshëm i këtyre qelizave të vjet në dispozicion të transportit të limfës së përpunuar, që siç do ta shohim, ne do ta trajtojmë me transportin e sakarozës. Prania e mitokondrive është shumë e rëndësishme, sepse përderisa merren me transportin e limfës së përpunuar dhe ky transport përfshin transportin aktiv, këto qeliza duhet të kenë patjetër rezerva të ATP-s në mënyrë që të bëjnë të mundur transportin e sakarozës nga njëra qelizë me shosh në një qelizë tjetër me shosh. Ngjitur me qelizat me shosh ndodhen qelizat shoqëruese. Qelizat shoqëruese, po ta shikojmë me kujdes, i kanë të gjitha organelet qelizore. Kanë edhe bërthamën e tyre, madje janë qelizat shoqëruese, ato që kontrollojnë veprimtarinë e qelizave me shosh. Prandaj ato ngjiten gjithmonë me qelizat me shosh dhe madje komunikojnë me qelizat me shosh nëpërmjet plazmodezmatave. Qelizat me shosh vendosen mbi njëra tjetrën dhe formojnë gypat me shosh. Por në momentin që këto qeliza me shosh formohen dhe piqen, pasi kanë humbur dhe bërthamën, vendoset në pjesën fundore të tyre, formohen disa kalime ose disa pore dhe formohet ajo që quhet ndryshe pllaka me shosh. Kjo është shumë e rëndësishme sepse bën të mundur që një qelizë me shosh të komunikojë me qelizën tjetër me shosh që ka poshtë vetes. Në këtë mënyrë sakaroza do të kalojë për shembull nga qeliza lart tek qeliza poshtë dhe do ndjeki drejtimin për shembull për poshtë nga kur vjen nga gjethja dhe duhet të shkojë të furnizoj rrënjën me sakarozë. Në këtë mënyrë thash, pllaka me shosh është shumë e rëndësishme sepse bën të mundur komunikimin e qelizave me shosh me njëra tjetrën dhe forma e tyre e sërzgjatur dhe mbivendosja e tyre i formon gypat me shosh. Gjithse cili prej jush mund të pyesi dhe të thotë, po në që mënyrë ne dim që është floema ajo që transporton limfën e përpunuar. Në vitin 1679 ishte Marcello Malpighi që duke dashur të shpjegonte rolin e unazave tek drurët, preu drurin rreth e qark lëvores në formë rrethore,
pikërisht në pjesën poshtë kurorës së gjetheve dhe vuri re që pas një farë kohe lëvorja në pjesën e sipërme të prerë fryhej. Fryhej dhe brenda saj ndodhej lëndë sheqerore. Gjatë prerjes së lëvorës largohen kypat e floemës dhe kjo prerje, për shkak se është ndërprer transporti, bën që lënda sheqerore të grumbullohet pikërisht në pjesën e sipërme të lëvorës së drurit. Ndërkohë që kypat e kësaj lemës, për shkak se ndodhen më në qendër të palcës së drurit, nuk priten për shkak të heqjes së unazës së lëvorës. Që ne të studiojmë Për mbajtjen e floemës, do duhej që të shponim një dru, të gjenim gypat e floemës dhe nga ndej të mernim limfën e përpunuar. Të gjitha lëndët që formojnë limfën e përpunuar së bashku me sakarozën që e ndryshe edhe asimilate. Kjo do të dëmtonte një dru. Me gjitha të, Për ta studiuar dhe për të kuptuar më mirë si është përmbajtja, përdorim një insekt I cili quhet afid. Afidi ka një aparat gojor në formë sonde, kur shkon në drurin e një peme, e ngul aparatin gojor dhe fut atë drejt derisa arrin në gypat e floemës. Për shkak të trysnis hidrostatike që kryojnë gypat e floemës, pra të lëngut të floemës, limfës e përpunuar, limfa e përpunuar do të kalojnë në përmjet sondës dhe do të shkojnë drejt trupit dhe drejt gojës së afidit. Anestetizohet afidi me eter dhe shkëputet me kujdes trupi nga sonda. Vjet re, që me njëherë pas kësaj fillon të rjedhi limfa e përpunuar, limfa e drurit, dhe kjo mund të mblidhet dhe të analizohet dhe të shikohet përbërja e lëndve të ndryshme. Në tabel janë paraqitur edhe përqëndrimet në mol për decimetër kub të lëndve të ndryshme që ndërtojnë floemën. Më fani që ndërtojnë limfën e përpunuar në floem dhe janë sakaroza, jonet kalium, aminoacidet, jonet klor, fosfat, magnez, natrium, ATP, jonet nitrat, por edhe hormone bimore të tilla si citokininat, auksinat, të cilat janë të domosdoshme për zhvillimin e trupit të një bime. Për të shpjeguar mënyrën se si limfa e përpunuar transportohet nga gjethja drejt të gjitha organeve bimore, pra ndjek të gjitha drejtimet, shkencëtarët kanë bindjen e plot që kjo lëvizje bëhet sipas modelit të rrjedhës masive ose të trysnis së rjedhës. Në disa tekste e keni me trysni të rjedhës, në disa tekste e gjeni me rjedhën masive. Si vepron modeli I trysnis së rjedhës? Bëhet një eksperiment I tillë. Merren dy balona qelqi me funde të hapura, të lidhur me një tub qelqi. Në balonin e parë vendoset tretësir sakaroze e përqëndruar, në balonin e dytë tretësir sakaroze e holluar. Të dy balonat mbyllen në pjesën e poshtme me membran gjysmë të përshkueshme, do me thonë përshkueshmëria e membranës është vetëm një drejtimshe, që uji në këtë rast nga jashtë të hyjë brenda, ndërsa tek balloni I dytë nga brenda të ndjeki drejtimin për jashtë. Të dy balonat zhyten në një enë me ujë të distiluar. Dhe çfarë ndodh? Për shkak se potenciali I ujit në enën me ujë të distiluar është më I madh se sa potenciali I ujit në balonin me tretësir të përqëndruar të sakarozës, uji do të hyjë brenda. Hyrja e ujit brenda e zhvendos rrjedhën
ose zhvendos tretësirën e përqëndruar të sakarozës. Gjithashtu, tretësira e përqëndruar e sakarozës do të lëvizi përgjatë gypit të qelqit edhe për shkak të ndryshimit të përqëndrimit ndërmjet tretësirës në balonin e parë dhe tretësirës në balonin e dytë. Duke qënë se tretësira e sakarozës fillon dhe zhvendoset, kjo quhet ndryshe dhe rrjedha masive. Çfarë është rrjedha masive? Është trysnia që ushtron lëngu ose rrjedha gjatë zhvendosjes së saj. Sa më përqendruar tretësira, sa më e dendur tretësira, aq më e madhe është trysnia hidrostatike që ushtron kjo tretësi. Dhe në këtë mënyrë fillon procesi i rrjedhjes së sakarozës nga balloni i parë përgjatë gypit dhe vjen tek balloni i dytë. Meqense vjen tek balloni i dytë, trysnia këtu është shumë e madhe. Potenciali i ujit rritet dhe uji do të kaloj nga balloni i dytë drejt ujit të distiluar të enës dhe do të dali. Kjo është pak a shumë modeli i trysnisë së rrjedhës. Në të njëjtën mënyrë bëhet edhe zhvendosja e limfës së përpunuar, pra e sakarozës, nga njëra qeliz me shosh në një qeliz tjetër me shosh. Ndryshimi i përqendrimit nga njëra qeliz tek qeliza tjetër dhe trysnia e rrjedhës masive e zhvendos lëndën nga qeliza e parë drejt qelizës së dytë. Dhe e shikojmë në mënyrë më të detajuar mënyrën se si lëviz limfa e përpunuar nga gjesja drejt organeve të tjera bimore. Përpara se ta shpjegojmë mënyrën se si lëviz, duhet të kemi të qartë dy koncepte kryesore që janë organ burim ose qeliza burim dhe organ hing ose qeliza hing. Në disa tekste këtë e gjeni edhe me termin organ depo ose qeliza depo. Çfarë është një organ burim ose çfarë janë qelizat burim? Qelizat të cilat prodhojnë lëndë sheqerore më tepër se sa përdorin quhen organ burim. Dhe në rastin tonë, siç e kemi paraqitur edhe në skem, organ burim është pikërisht gjethja. Dhe në momentin që gjatë procesit të fotosintezës prodhohet sakaroza nga qelizat fotosintetike të mezofilit gardhor. Sakaroza së bashku me ujin do të zhvendoset drejt qelizave shoqëruese. Kur sakaroza zhvendoset në qelizat shoqëruese, në qelizat shoqëruese ndodhen ionet hidron H+, të cilat kalojnë nga qeliza shoqëruese në hapësirën midis gypave me shosh dhe qelizave shoqëruese. Kjo siguron një gradient të përqendrimit të protoneve hidrogen H+, të tillë që detyron membranën e qelizave me shosh të hapi portat ose proteinat transportuese të hapen dhe hidrogeni të hyjë brenda. Por këto proteina përfshin edhe transportin, pra lidhen ose kapin edhe transportin e sakarozës. Në këtë mënyrë e njëjta protein zhvendos jo vetëm protonin hidrogen, por edhe sakarozën. Prandaj transporti i sakarozës drejt nga qelizat shoqëruese drejt qelizave me shosh quhet ndryshe dhe kotransport sepse bëhet bashkë me protonet hidrogen. Tham, transporti i hidrogeneve bëhet në përmjet transportit aktiv, sepse tham, harxohet ATP-ja për të hapur portat dhe për të kaluar protoni hidrogen. Kështu që sakaroza vjen në qelizën me shosh. Me qënë se sakaroza vjen në qelizën me shosh, këtu rritet trysnia hidrostatike për shkak sepse rritet përqëndrimi i lëndës. Rritja e përqëndrimit të lëndës rrit dendësin, rrit trysnin hidrostatike.
Rrjedhimisht në qelizat me shosh, potenciali I ujit është më I vogël. Rrjedhimisht uji do të vijë nga qelizat e ksilemës, do të vijë drejt qelizave të floemës. Dhe për shkak të ndryshimit të përqendrimit dhe trysnisë hidrostatike dhe forcës së rrjedhës, sakaroza do të kalojë nga kjo qelizë me shosh në qelizën tjetër dhe kështu me radhë. Pra, edhe transporti I sakarozës bëhet nëpërmjet transportit aktiv nga njëra qelizë me shosh në një qelizë tjetër. Dhe kjo vazhdon përgjatë gjithë kërcellit. Rënja në rastin ton mund të jetë organ hink, ose si organ hink mund të shërbej edhe një frut, I cili duhet të piqet. Këtu ne kemi marë frutin e qershis. Pra, qershia, qelizat e frutit të qershis, janë qeliza hink. Fruti në këtë rast është frut hink ose depo. Rrjedhimisht, kur vjen në qelizat hink, Për shkak edhe të ndryshimit të përqendrimit, sakaroza do të kalojë nga qelizat me shosh në qelizat shoqëruese drejt qelizave hink. Por uji do të rikthehet në gypat me shosh për shkak sepse shkarkimi I sakarozës në organin hink bën që potenciali I ujit këtu të jetë më I madh dhe të detyrojë ujin të kalojë në gypat e ksilemës. Kujdes. Gjithë teoria e modelit të trysnisë së rrjedhës apo të rrjedhës masive përfshin një model të ngarkim shkarkimit. Pra, fillimisht sakaroza e prodhuar në gjethe ngarkohet në gypat me shosh, transportohet dhe shkarkohet në qelizat hik. Pra, ngarkohet nga qelizat burim në gypat me shosh, transportohet nëpërmjet gypave me shosh për të shkarkuar në organin hink ose në organet depo. Tema që ne trajtuam sot kishte të bënte me transportin e limfës së përpunuar, transportin e lëndëve në gypat e floemës, pam që qelizat të floemës ishin qelizat me shosh dhe qelizat shoqëruese, studiuam modelin e rrjedhës masive apo të trysnisë së rrjedhës, pam se çfarë është një organ burim dhe çfarë është një organ hing dhe mënyrën se si bëhet transporti I sakarozës nga njëra qelizë me shosh në një qelizë tjetër është një transport aktiv, ndryshe nga transporti I limfës së papërpunuar në gypat e ksilemës, e cila është një transport pasiv. Faleminderit.